Dërsa gjykata kushtetuese nisi shqyrtimin e kërkesës së opozitës për rrëzimin e marrëveshjes mes Shqipërisë dhe Italisë për emigrantët, kryeministri Edi Rama përsëriti nga Gjermania qëndrimin se pakti nuk shkel asnjë vlerë evropiane. It's very important. Ne po bëjmë pikërisht atë çfarë është shkruar në marrëveshjen evropiane, një qendër pritje për të shqyrtuar çdo rast dhe për të kryer të gjitha procedurat bazuar në ligjet evropiane, çka nuk duhet të jetë arsye për të ngritur një tjetër konflikt të pakuptim, të zbrazët dhe politik. Më duhet të them se Shqipëria nuk është zgjidhja, pasi jemi shumë të vegjël dhe nuk kemi mjetet për të qenë zgjidhja. Çështja e migrantëve të palishëm është shqetësim thuese për të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, dhe kryeministri Landi të Bavarisë e cilësoj paktin Shqipëri-Itali model më të mirë sa i Britani-Ruanda. Ajo që po ndodh tani në Shqipëri mund të jetë një model për Evropën. Rastësisht, më duket shumë më bindës se Ruanda, nëse mund të them kështu, sepse po ndodh në kontinentin Evropian. Në kratë Ramës, kryetarit të grupit parlamentar të CSU-s dhe antarit të Parlamentit Evropian, Manfred Weber, kryeministri Bavarisë theksoi se Shqipëria i përket Bashkimit Evropian. Lidhja e qartë mes Bavarisë dhe Bashkimit Evropian ka një të ardhme që ne duam. Njëra është angazhimi i qartë se Shqipëria i përket Bashkimit Evropian. Rama tha se Shqipëria e ka të qartë pozicionin dhe ja ka dalë të realizoj të gjitha detyrat e shtëpisë të caktuara nga Bruxelli për integrimin, theksoi ekonomin dhe turizmin. Askush nuk mund të vendosë për ne, nëse jemi apo jo evropian, sepse kjo tashmë është vendosur nga Zoti i plotfuqishëm e nga gjeografia që na ka vendosur në mes të Evropës. Për këtë duhet të bëjmë punën tonë, po bëjmë gjëra të mira, mendoj, në shumë fusha. Ekonomia jon po ecën më së miri, turizmi jon po lulzon, e me qëra fjala, ju ftoj të gjithëve të vinit të vizitoni. Gjatë vizitës zyrtare në landin e Bavarisë në Gjermani, kryeministri Rama ka patur disa takime dhe mori pjesë edhe në takimin tradicional të fillim vitit të Unionit Social Kristian.